Po, presidenti Bajram Begaj ka mbledhur sot Këshillin Kombëtar. Kjo është era e dytë që kreu i shtetit të rret në një tryezë drejtuesit më të lartë të institucioneve për siguri kibernetike, por jo vetëm. Kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegen Fiorella Beleshi. Fiorella, ka nisur kjo mbledhje prej disa minutash dhe çfarë po diskutohet sot konkretisht? Prej 60 minutash kreu i shtetit tashmë ka mbledhur në tryezë drejtuesit më të lartë në vend për sa i përket pikërisht sipas njoftimit që ka bërë vetë zyra e presidentit për sigurinë kibernetike, duke u referuar edhe sulmeve që janë bërë një vit më parë në zonave tona shtetërore, por jo vetëm drejtuesit e shtetit, siç është kryeministri, zëvendës kryeministra, gjithashtu edhe ministrat më të rëndësishëm të digastereve në vend, drejtuesin e kuvendit, por për shkak të një agjende jashtë shtetit në vend të zonës Linda Nikolla, sot është të pranishme nën kryetaria e kuvendit zonja Ermonela Felaj, janë të pranishëm drejtori i policisë së shtetit, kreu i SHIS Vlora Hyseni për herë të parë ulet në këtë tryezën e Këshillit të Sigurisë Kombëtar, një tryezë ku është edhe zoti Rama, i cili emër që është propozuar nga ai dhe i dekretuar nga zoti Begaj. Gjithashtu të pranishëm janë dhe kreu drejtuesja e Akshit dhe kreu e Akces, pikërisht për sa përket sigurisë kibernetike. Në fjalën e tij në fillim të hapjes së kësaj mbledhje, zoti Begaj ka deklaruar që hakerat e të financuar nga Irani kërkuan të shkatërrojnë infrastrukturën digjitale të vendit për të marrë të dhëna sensitive të qytetarëve tonë. Madje disa prej tyre janë bërë edhe publike tashmë për të gjithë qytetarët, ku të dhënat personale të qytetarëve shqiptar kanë dalë, janë bërë publike. Nga ana tjetër, ai ka kërkuar që të ketë kujdes pasi fusha e veprimit të tyre është zgjeruar me financimin e Iranit dhe duhet të bëjmë një mbrojtje sa më të fortë që të shkëputemi dhe të jemi të sigurt nga sulmet e tyre. Në fjalën e tij, zoti Begaj ka falendëruar edhe alatët tan NATO, SHBA dhe Bashkimi Evropian pasi erdhën në ndihmë sipas tij në kohë rekord vendit tonë që të mbajmë nën kontroll dhe t'i kthejmë të kundërpërgjigjen dhe hakerave, të cilat sulmuan institucionet tona shtetërore, për të cilat ishin të dhëna sensitive, duke bërë të pamundshme edhe të gjitha shërbimet online, të cilat sot shumica prej tyre jepen online për qytetarët shqiptar. Por përveç se sigurisë kibernetike, zoti Begaj ka deklaruar se do kemi edhe tema të tjera të cilat do diskutohen, janë pikërisht çështjet që lidhen me Iranin, që kanë të bëjnë vetëm me propagandë kanden, por dhe me kërcënimet diplomatike apo në fushat të tjera, ka thënë zoti Begaj, por pa dyshim pjesë e kësaj tryeze do të jetë edhe Kosova, pasi tensionet në veri të Kosovës dhe tashmë edhe një ndërveprim mes Beogradit dhe Prishtinës dhe ndërhyrjen e Shqipërisë gjithmonë është pranishëm në tryezët e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Dhe madje për këtë të fundit, Denisa, duhet të themi që zoti Rama ka ardhur i fundit në takimin e thirrur nga zoti Begaj, madje 10 minuta me vonesë nga ora përcaktuar nga kreu i shtetit, për shkak se zoti Rama po ndiqte online edhe fjalën konferencën e kryeministit të Kosovës zotit Albin Kurti, i cili po përgjigjej pikërisht për një nga propozimet e bërë tash në publika nga vetë kryeministri i Shqipërisë për draft statutin e komunave serbe, për asociacionin e komunave serbe me shumicë serbe në veri të Kosovës, dhe do të jetë pikërisht një nga çështjet që do të diskutohet ditën e nesër mes zotit Rama dhe zotit Kurti në mbledhjen e dy qeverive, e cila pritet të zhvillohet në Gjakovë. Dhe në lidhje me këtë mbledhje qeverie, Fiorella, ti ke patur mundësi më herët të bisedosh edhe me këshilltaren e zotit Rama. Çfarë do të diskutohet në këtë mbledhje të radhë radhës përbashkët mes dy qeverive dhe cilat janë marrëveshje në cilat do të fokusohen dy qeveritë? Janë 13 marrëveshje sipas zonjës së Barbullushit, të cilat pritet të firmosen nga kabinetet e të dy qeverive, si të zotit Kurti ashtu të zotit Rama. Gjithashtu një deklaratë përbashkët për sa i përket të dy ministrive të brendshme për kalimin e lirë jo vetëm qytetarëve, por edhe të mallrave, tashmë në një pikë doganore në Shishtavez, që është miratuar dhe është firmosur mbledhjen e dytë të dy qeverive. Kujtojmë që kjo është mbledhja e tretë, por përveç se marrëveshjeve, të cilat kanë të bëjnë pikërisht më shumë me njëjën e ndërsjellë të licencave të profesioneve të lira apo për sa i përket bujqësisë. Por ditën e nesme, Denisa, pikërisht do të jetë draft statuti propozuar nga zoti Rama për asociacionin që do ta marrë të gjithë vëmendjen e kësaj mbledhje, madje edhe duke u referuar mbledhjeve të tjera të zhvilluara, pasi ky është takimi i 9 dhe i 3 mes qeverisë Rama dhe qeverisë Kurti. Kjo mbledhje e ditës së nesme ka marrë një vëmendje të shtuar, duhet të themi, jo vetëm nga mediat, por dhe nga opinioni publik, pikërisht për sa i përket situatës në veri të Kosovës dhe ndërhyrjes së qeverisë zotit Rama të Shqipërisë për të gjetur një zgjidhje si një aktor i tretë, por zoti Kurti ditën e sotme i ka dhënë përgjigjen e tij, por duhet parë se çfarë do të diskutojnë ditën e nesër dhe si do të shkojë takimi.
Dakor, faleminderit Firela për raportimin. Nëse do të ketë një komunikim edhe nga ata që sot janë bërë pjesë e mbledhjes së Këshillit të Sigurimit Kombëtar, do të rikthehemi përsëri me Firela Beleshin në presidencë. Ndërkohë